Dita e lindjes mund të shpjegojë shumë gjëra për jetën tënde. Pse ke erdhur, çfarë erdhe të bësh këtu në tokë dhe ku do shkosh. Ndërmjet ditës të lindjes dhe analizës të kodeve të dritës, të artës të shpirtit, të kontratës që ka bërë shpirti para se të zbriste në tokë, mund të mësosh shumë gjëra në të gjitha fushat e jetës tënde. Gjithashtu mëson potencialin tënd, frikrat e ndryshme, pse bllokon jetën dhe shumë të tjera. Sot do flasim për personat e lindur në datën 6, 15 dhe në datën 24. Mund të gjeni këtu poshtë tek videoa dhe në YouTube për shkrimin pikërisht çfarë bëni këta person, po dua t'ju them 2 fjalë. Jeni persona që keni shumë dashuri, merrni përgjegjësi në veten tuaj kur jeni në plus, sepse kemi plus dhe minus, jemi energji. Dhe ju pëlqen jeta familjare, ju pëlqen gjërat e bukura dhe shokët e shoqet tuaja duan që t'jenë të veshura bukur. Gjithashtu, frika juaj më e madhe është sepse harroni veten për të tjerët. Mund të shikoni talentin tuaj, profesionin tuaj dhe shumë të tjera më poshtë tek përshkrimi dhe për një analizë më të madhe. Mund të më shkruani në privat, në Telegram, në WhatsApp dhe në Viber tek telefoni 0030 699 321 46 37. Mund ta gjeni përshkrimin këtu, por këto janë shumë pak nga ato që mund të mësoni nga analiza e plotë e artës të kodeve të dritës tuaj, kontratën e shpirtit që bëhet vetëm një herë në jetën tonë dhe është shumë e vlefshme që ta bëni edhe ju, sepse ndërmjet kësaj analize ju do ndryshoni jetën tuaj. Por kur do ta ndryshoni? Kur ju të jeni gati që të bëni diçka ndryshe nga ato që keni bërë deri tani. Prandaj jam këtu me Rita Cake, mentore, shkrimtare, trajnere, mësuese dhe shumë terapiste energjetike për të ndihmuar ty pikërisht që je gati të ndihmosh veten, sepse jam unë ajo e para që ndryshova veten dhe më tepër që kur bëra analizën para 6 vjeteve të shpirtit tim, të kontratës të shpirtit tim, ndryshova jetën sepse shkoj jo vetëm nga viti në vit edhe të gjithë jetën, por shkoj nga muaj në muaj, nga dita në ditë, çfarë pikërisht duhet të bëj çdo ditë për të ndryshuar jetën time. Kujt janë pikat e forta dhe të dobta. Prandaj nëse doni ta mësoni, është koha që ta bëni sepse është një herë në jetën tonë dhe gjithashtu në muajin qershor do fillojnë trajnimet për të gjithë ata persona që duhen të bëhen bashkëpunëtor, sepse me një lule nuk vjen beari. Nuk mund të t'ju bëj të gjithë njerëzve, sa shqiptar jemi në të gjithë botë, vetëm të gjitha artat. Ndaj, mësoje, bëje trajnimin për veten tënde, për personat e dashur të familjes, për shokë dhe miq, gjithashtu mund ta marrësh trajnimin që të marrësh edhe certifikatë që të punosh edhe ti, nëse ke punë të parë, akoma dhe si punë të dytë që të mundesh që të ndihmosh njerëzit duke ju bërë artën, duke ndryshuar jetën e tyre. Por më parë duhet ta provosh në veten tënde që ta shikosh sa të vërteta ke, sa shumë potencial ke dhe nuk i ke mësuar në të gjitha fushat, me partnerin, në paratë, të shëndetit, në të gjitha dhe marrëdhënie me njerëzit, me familjarët dhe destinacionet e shpirtit, kush është karma jote, mësimi jot I kësaj jetës gjithashtu dhe kush është ajo misioni jot I shpirtit që nga fillimi sa zbrite në tokë derisa të largohet shpirti. E shumë të tjera. Për gjithçka jam këtu, mund të më shkruani dhe shikoni përshkrimin për më tepër të dhëna. Ju dua shumë, shpërndajni këtë video në njerëz të tjerë dhe më ndiqni këtu dhe në rrjetet sociale dhe gjithashtu bëhuni pjesë e grupit në WhatsApp
Gjithashtu dhe regjistrohuni në qoftë se nuk jeni regjistruar për informacione të tepërta në kanalin tim Flutra me Fat 333. Ju dua shumë, të jeni mirë, dhe ja kalofshi bukur dhe komento a është e vërtet këto që lexove.